Krokasim sërish në derën e familjes Kuqezi. Ata janë aty, me histori emocionuese, plot humor. Personazhet me të cilët u argëtuam në sezonin e parë, na ftojnë të ndjekim në një tjetër sezon, mbushur me ngjarje të gjitha ngjyrave. Njëjtë si në shtëpitë tona, edhe në çatinë e Kuqezëve, do të ketë debate, zënka, festa, e mbi të gjitha shumë dashuri. Familja Kuqezi ju mirëpret t'i bashkoheni një rrugëtimi për jetimesh të bukura në sezonin e tij të dytë. Familja Kuqezi ka qenë e konceptuar nga unë dhe Sajmiri këtu në 2009. Kishim shkruar dy episodet e para dhe për gjithë këto vite kishim mbetur si më thënë sirtar, si projekt. Edhe mbasi Bledi, Linza, në bëri ofertën, u menduam gjatë për familjen Kuqezi, sepse ishin një sipërmarrje vërtet e madhe, ashtu siç po rezulton. Në këtë drejtim duhet falenderoj përfundimisht Tringun që na bëri pjesë të familjes vet. Kjo është një çikë sa për të smakuar në fillim, pastaj pjesa tjetër është shumë korrekte. Këm është tekst? Jo marrë në. Familja Kuqezi kalon për disa procese për të mbërritur tek spektatori. Procesi i parë është krijimi i sinopseve, domethënë historive. Anë vetvete, kur kemi këtë histori, janë dy elementet e rëndësishëm, është çfarë ndodh dhe çfarë thuhet. Çfarë ndodh përcaktohet tek sinopsi, domethënë tek përmbledhja, tek historia. Edhe ky është momenti më sfidues, ku së bashku me Erionin dhe Bledin, sfidojmë ide të përplasim ide derisa nxjerrim një sinopsi në shpresën perfekt ose më të mirën e mundshëm. Bullying. E ka për gjak, lojë bulli. Më duke si ku ka luaj të gjithë jetën. Ari ullë atje, shiko dhe pësa. Edi hëtë topin, i pel kraut, dora për te. Më gjatë që kraut! Për ti që po, që ka për mund. Po, që ka? Dora për te, që ka? E te mund, dhe që ka? Që ka? E që ka? Që e kisha vetë? E bje të figë. Pasaj është faza e dytë, ku ne ftojmë edhe një pjesë dialogistës, cilët shtojnë dialogun, një pjesë dialogu dhe shkojmë vetë, dhe pasaj rishojmë disa herët, pakën 3 herët tjera, deri sa vjen momenti që është gati për të shkuar të aktorët. Ku pasaj rishikohet edhe për një herë tjetër, ma dje deri minutë në fundit, në mënyrë që dialogu dhe gjithë katit të tjetë perfekta. Ullëve dhe shini si duhet bullying në nivele profesionale. Edi me token e edhe lartë i bje në kokë. Këte nuk e bërat. Dhe është një produkt me vlera. Dhe synimi im ky është që edhe mbas 10 vitesh ti kur të rishohesh të produkt ti është po aq i kënaqur me atë çfarë ke bërë. Domethënë është pak më ndryshe nga produktet e tjera televizive të cilat kanë një kozgjatje të shkurtër. Kjo pretendohet që tjetë të shikohet dhe më te. Kush dhe lujë i parë? Një eksperiencë e parë, jashtëzakonshme,
nuk e prisja të tillë. Një familje vërtet, me një staf gjigant, ku kam dhënë dhe kam marrë pa fund. Sidomos se energji pozitive. Dora! Ishtë Teja! O Teja rrë nga dretarja zemër se nuk kemi qelësa! Moj Dora! Po ti sikur se tonë këtu! Edhe dretarja është prishur! Ma hajde, hajde gjemë qëtë të një, hajde se diku duhet jenë ato. Shikoni në për gjepa, në për gjëra, në për çanta, në për... Ne kemi thënë ato që familja Kujqezi është një sitcom që i mungon të tregut pak a shumë, sepse është duke që një komedi situatë, një komedi që i largohet pak gagut, dhe një komedi që ka situatën, por jo vetëm komikin, ka dhe situatën, po bëmi gati për nësët, ka dhe situatën dramatike, brëndër. Ajo shqyrton problemet e përditshme të çdo familje shqiptare. Në mënyrë të lehtë, në mënyrë të thjeshtë, në mënyrë gazmore, por edhe duke i evidentuar ato. Prandaj dhe është një komedi e cila i shërben tregut, duke treguar ato problemet e përditshme që na ndodhin të gjithëve neve në familjet tona. Ky është sezoni i dytë dhe sezoni i parë një gjiti, si më thënë, pati sukses, pati shikueshmëri. Çka do të thotë që jemi në rrugë të mbarë dhe shpresojmë që do të rrokasim përsëri në familjet tona, edhe tonat personalisht. Sezoni 2 do jetë sezon shumë e mirë për gjithë familjen Kuqezi, për personazhin tim veçanti për Edin do ketë gjëra surprize, do ketë marrëdhënie ka ndryshuar edhe pak pluk, do ketë marrëdhënie më të shpeshta me po flasim me persona të tretë ose më saktë me femra, do ketë marrëdhënie edhe do jetë vërtet një personazh surprizë të sezonit. Majmun, po komi se 4 ropa gjumë. Bërë me rakë, më mkej. I parë nga kurrizë që ti se me më, po ti e vlajë më i mirë në botë, më po ti... Po këte ishe po me nati me? Po hajde këtu, më hajde këtu. Po hajde mërdojë. Po hajde po, po të kërë që më vlajë. Njërë është ropa, më? Hajde. Në shumë në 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 e të regoj këtë gjë, shkoj shumë mirë, ka patur një feedback shumë të mirë, publiku ka pritur shumë mirë dhe këta e ndjejmë në numër në followersve që më shritur në Instagram, edhe nga komentet e mira që janë bërë edhe në tek Triingu, po edhe në kanalin në YouTube-it ku është shfaqër familja Kuqezi, dhe kjo interes i lartë i njerëzve të regon rëndësinë e veçantë të këti sitcomi. Si duka? Këndoj takim pune? Kam takim e babin e Sarës, e gentleman e i. Pra do t'i kërkosh pun? Se më ndonë që do t'i kërkoj pun? A që i vesh bukur një pëqe? Po pra, po, për gjirë, ka gjirë, ma që fatë. Po, për që t'u fatë? E, në të gjirë të bërë? O, më përka. Jam shumë e kënaqur me familjen Kuqezi, pasi ka qenë dhe një nga eksperiencët e mia të para në një sitcom. Kemi pasur shumë feedback-e të mira për sa i përket sezonit të parë, e shumë komente pozitive gjithashtu, cilat vinë jo vetëm nga brenda vendit, po gjithashtu edhe nga jashtë. Gerta! Sa po mora vesh një lajmë të gëzueshëm që ka lidhje me ty. Që ti je në një lidhje.
Urime, Gerta. Të gëzon kjo gjë ty, Edi? Absolutisht po. Po të uroj. Në sezonin e dytë, kjo shumë e bukur se të u bëra dhe një sondazh në faqen time të Instagramit, sepse të gjitha mesazhet, pastaj për këtë figurës time, janë shok se do lidhet apo jo me Edin. Kështu që unë nuk dua ta zbuloj akoma sepse ndryshe çfarë kuptimi do kishte, megjithatë mund të them që për gjithë fansat që presin një lidhje të Gertës me Edin, gjëra të mira do vijnë. Po si më ke 3 ditë i lidhur dhe mua s'më thua gjë? Po ti kush ta tha më shejtan? Nëna më tha. Nëna? Po, më tha edhe që ke gënjur, që ti nuk e do, po që bën sikur e do. Po si e bën, si e bën nam sa më mund. Ai të sjellësh sot. Urime xhaxh. Ai ne bashkë me kolegët në skenë të tjerë. Ata e më të mdhej në moshë, por prapë se prapë i kemi gjetur një përshtatje ku të komunikojmë si të barabartë pa dallimin e moshës. Jam bjerë komod, ata më kanë bërë të ndihem shumë mirë, duke më ndihmuar, duke të reguar supportin ndaj meje, brënda dhe jashtë skenës. Edhe unë mundohem dhe pretendoj që të bëjtë një të një për ta. Që të bëjmë ne? Ku bëjmë? Po pra... Ku që të bëjmë? Ka? U të se kishë një gjithë? Po pra, së është marë bisetë. Po bisetë, po dini, po? Po, po, për gjira, për gjira, po. Mi e s'ka, e dëgjava, e dëgjava. Po... Qa që? Ka? Kjo? Ka pështë të kështë. Kështë të kështë. Kështë të kështë. Kështë të kështë. Kështë të kështë. Ti sikur se ton këtu, është prishur edhe dritarja. Hajde kërkojmë qesa tani ku janë. Hajde, hajde shpejt. Shpejt, na ndihmoni gjithë. E qeshura është e kam kështu gjithmonë pjesë të jetës time. Edhe domethënë e po kanë shumë drejtë edhe binza që po thoshte sepse unë qesh gjatë gjithë kohës. Gabim. Do të bëj një pyetje, por do të përgjigjesh shumë. Po e kam bërë për ty pi. Piteri, që këti? Po t'i kruhesht të erë bjosh... Po t'i kruhesht të erë... Do me thënë, a i që fle me ty, le të zi... Që kur je për guru, në më për je më gjagjë? Po jetë o guru t'i kërë. Guru lumë të rije me gjagj. Guru lumë të rije me gjagj. Guru lumë të rije me gjagj. Qeshim, tjesht qeshim, si dhej sa ebi në një sitcom, ndodhe dhe që të qeshim. Sa po ndodhi me kolegun me Erinin, që kishin një batut me njëri tjetërin, dhe kemi bo gati 20 dublat, 25, 50 ka lumë. Që me kapi qeshim.
Vazon. Vore vazon. Të lutem shumë kripën bashkë me piperin. Kush kujton kjo se është një? Kam mësuar shumë gjëra, në fakt them drejtën. Edhe në mënyrën se si funksionon një sitcom, si funksionon një televizion, që të arritet të depërtojë në mënyrën se si depërton në tringut tek publiku. Gjë të cilën unë kam kuptuar edhe në bazë të qoftë edhe përshëndetjeve që kemi kur kalojmë në rrugë apo kur shkojmë në një dyqan që ne thirremi me emrat e personazheve të familjes Kuqezi. Sigurisht është një ledhatim sedre dhe një vërtetim që është ndjekur familja Kuqezi pa fund. E njini këtë kasapin apo gjej kasap e blimish? Jo, nuk e njoh personalisht. Asa keq, kafsha e gjorë. Duket që nuk e kanë trajtuar mirë para stavristin. Në këto raste, mishi duhet gatuar me shumë kujdes. Ndryshe lëshon energjitë këqija nga receptorët. E njo unë ka sapi, më në të është burë, zotë një. Ja. Ate, keni edhe një shansë. Keni edhe një shansë. Të shtuar vjen Beti! Marë, akoma, marë! Beti? Po pra Beti! Beti? Po më për të ze Beti, është e minja, për pak e kini tu! Beti! Qënë ke flakur, Berti? Valiqët i kam atje jashtë. Kuj ka Bredin tezja? Bredin të ashtë, të shpikërë dhe më vëmë, Bredin të thua këtiti, që... Ke dash që tjetë si Brad Pitti. Ah, okay. Preseron të episodit tjetër. Kuj ka Bredin tezja? Kush Bredi tezës? Kush ju erdi? O, shpirt, o zemër, po simër ka që ko pa ardhë, po na mori malli, më hajde. O, Berti, sa qënë ke plakur. Ku e ka Bredin tezja? Si është Bredi tezja? E ka Fationi. Po si e? Bella, asë ti nuk pas ke ndryshuar fare për mirë. Ok, adhe një tjera. Tre, dy, një, atër! Kuqët e ke parë, te ke parë. Okej, stop. Okej. Unë besoj që familja Kuqezi është gati një projekcion ideal i familjes shqiptare. Do më thënë, është ajo që ka më shumë se do donim kishte, po është më mirë e familjes shqiptare. është bazuar tek e vërtetat e përditshme që në ndodhin që gjithve, të kjeta, të problemet sociale apo familjare kërësit që kemi, por është një projekcion perfekt i familjes perfekte, sepse në fund ditës, kjo është familje që ditë gjej komunikimin, ditë pranoj tjetërin, ditë pranoj më të mirën qofte dhe gabimin të këtjetëri. Dhe një farmase është një familje që nxjerë më të mirën e personajëve të vetë. Këtë kuptim them që familja Kuqezi është jo vetëm model, por është edhe e një farmase, një familje që frumëzon për të ndjerë më mirë dhe për të bërë më mirë, një dhe për të gjithë. Përshëndetje. Edhe shokin, ku është shokin? Te zë ti nga krau tjeda? Shokin. Oke.
nuk është familja perfekte, por është ashtu siç duhet të jetë një familje, sepse është fare normale që çdo familje ka problematikat e veta, ka sherret e vogla, ka gënjeshtrat e vogla, ka konfliktet e saj. Por në fund të ditës ata janë shumë mirë me njëri tjetrin, janë të lumtur. Dhe për mua familja Kuqezi është familja më e bukur në botë. Shaga. Iç. O zot, mund ta kem një borsh. Jeni sigurt që nuk doni gjë tjetër? Lek pra. Ti fillon të kruhesh, ta e bësh nervoz. O, vetëm sa që nuk e flakur. Do ta shohim se çfarë trimin. Provojtë se janë shumë të mirë. Jam plot. Po mua pse s'mbeson dikur të them po dal se kam një punë të rëndësishme. Po se të dëgjohet zëri përballë tek lokali, ha? E ti zhvi. U babi! Ti do bësh një rolin e qenit. Ku je më qen? Ke 3 ditë lidhur dhe mua s'm thua gjë. O ti arrin nga dritarja zemër se nuk kemi çelca. Kush më ka futur çesën gjatë? Taksi! Mu ti i paft. I e paft. Më hajë, që e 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 që